Shërea, Safja Maridorën dhe në emisionin e dytë thot jam e vogël lo, Rea Nu. Faleminderit Rea, siç bën shumë mirë që është mes nesh Elena, bashkohet Elena edhe këtë të diel, ka qënë e dira e parë një test i kaluar më së miri, për ti më trego pak që bëhan dhe nga shpja jote me ndjekësit e tu, unë di që ty të ndjekin shumë, edhe në mediat sociale. Po, kanë qenë shumë, sidomos specifikisht në faqen e TikTok-ut dhe Instagramit, më kanë ndjekur shumë dhe në momentin gjatë transmetimit po kërciste telefonit. Bide telefoni. Po. A kanë filluar tani me thënë Elena më nxi pak në vend të parë, më mbajt me hatër, më trego. Jo, pjesërisht kërkojmë vetëm parashikime. Marrim telefon, kërkojmë parashikime. Dhe parashikimin dhe Elena i thot, parashikimi është tek dera jon, me Ermalin dhe nuk ka shqiptarët. E nisim me vendin e 12, është leximi që Elena ka bërë pak para transmetimit me letrat e saj tarot, nuk ndahet nga letrat e saj tarot dhe ajo ka bërë leximin në bazë të cilit ne referohemi pastaj klasifikimit. Kështu që këtë javë në vendin e 12 kemi Elena Shigjetari. Shigjetari. Shigjetari, javën që kaloi ishte në vendin e 8, ne tani kemi mundësi edhe të krahasohemi nga java në javë. Nga vendi 8 kanë shkuar në vendin e 12. Çfarë ndodh me Shigjetarin këtë javë? Shigjetari do ketë pak bllokime mentale ose sentimentale, ëndrat i kanë paralajmërim, pak të stresuar nga puna e tyre, mund të jenë të mingarkuar, por do kenë fillime të reja dhe udhëtime të gjata. Është ky stres i punës, Elena, që reflektohet tek ngarkesa emocionale dhe mendore? Do jenë të mingarkuar nga puna e tyre, që mund të kenë një mingarkesë pune. Okej. Udhëtime të gjata. Dashuria do e fillojnë me pak grindje. Do e fillojnë pak grindje, debatë, në lidhime. E kam pak zakon Shigjetari me ugricit qik. Nxitohet. Nxitohet Shigjetarët gjithmonë. Ore, ç'a bën kështu? Po. Debati në lidhje me dashurinë po do stabilizohen. Do kenë një takim, një rikthim i dashurë ose i dashurë. Nga ana shëndetësore do jenë mirë. Do kenë një stabilitet. Në lidhje me financën do jenë të stabilizuar dhe dita e tyre më me fat është dita e mërkurë. Dita e mërkurë për Shigjetarin, për të gjithë ata që ndoshta u mërziten pak nga këto ngarkesa emocionale. Por Elena tha që janë ngarkesa që vijnë për shkak të punës. Mirë. Shigjetari në tërsi ka një shenjë që shkon më së miri në dashuri? Shigjetari mund të shkojë me dem, mund të shkojë me luan, me akrep. Me dem, luan dhe akrep. Tani Elena se harrova të pyes. Tetori, një muaj i ri, në tërsi, në aqsa ti ke lexuar, do të jetë një muaj që na favorizon? Do kenë goxha ndryshime. Mbas datës 20 tetor do ndryshojnë gjërat dhe
gjitha shenjat e horoskopit do kenë një stabilitet. Pra, pas datës 28. Pas datës 20 do ndryshojnë gjërat. Që përmisohet pjesa më e madhe 12 shenjave. Po 12 shenjave si në punë, si në dashuri, si në financë, si shëndetin e tyre. E kuptova. Atëherë ta nisim zyrtarisht tonin datën 20, themun. Pjesën tjetër. Muaj të mbar gjitha shenjave. Pjesën tjetër e lëm. Mirë, do të shkojmë tani tek vendi i 11. Për këtë javë, sipas leximit të Elenës është Peshorja. Peshorja. Javën që kaloi ata ishin në vendin e 5. Peshorja ishte në vendin e 5, një nga vendet më të lakuara në top 5, por tani janë në vendin 11. Duket sikur dy shenjat e para kanë një rrëzim në klasifikim. Kanë një rënje. Nga vendi 5 tek vendi 11, çfarë ka bërë këtë ndryshim të madh? Peshorja, me që është letra e drejtësisë, do ketë kontrata dokumenta. Seanca gjyqësore duhet konsultohet mirë me një avokat para se të firmosi, se do përballen me kontrata, seanca gjyqësore, duhet të konsultohen me një avokat, duhet të shmangin sheri debatet konflikteve dhe mos marveshjeve. Për çështje pronash, se mund të përfshihet dhe çështje pronash, do ketë një konkurencë në profesionin e tyre. Dashuria për shenjën e peshores, do ketë ribashkime në qoftë se janë ndarë, do ketë një lidhje dhe do kenë propozime të reja. Propozime të reja, në lidhje dashurie. Që është një javë me dashuri për peshoren. Propozime këto që janë pozitive, apo propozon tjetëri të hënën dhe të marë të ndajemi? Propozime të mira. Propozime të mira. Mosu ndajer, marë, tha, Elena, se të griva. Propozime që jetë në dashuri, na jetë në dashuria, kështu që jemi okej. Shëndeti do jetë stabil nga anë shëndetësore, do të jenë të vendosur, kontrata, puna, dokumenta do firmosin, do jenë të mingarkuar nga puna e tyre që do bëjnë, nga tyre e tyre që do bëjmë, po duhet të japin drejtim vetes të tyre. Pra, të mos fokusohen më së shumti tek puna, por të japin rëndësi edhe vetes. Mos fokusohen te pjesa e të tjerëve, po duhet të fokusohen më shumë te puna e tyre. E bëjnë shpesh peshorja këtë që mendon më shumë për të tjerët e mendon më shumë për të tjerët se sa për veten e tyre. Duhet të fokusohen te vetja e tyre. Kemi një ditë të mirë për peshoren, çfarë ditë të mirë? Shikojnë drejt horizontit të largët dhe do kenë një ngritje ekonomike në qoftë se kanë biznesin e tyre peshorit, do kenë një ngritje ekonomike. Pra kush ka një biznes personal, peshorja do ketë një ngritje ekonomike. E ka bilancin pozitiv. Nga shëndetësori do jetë mirë, do ketë një stabilitet. Do jetë një familje kompletuar në qoftë se kanë menduar a bleri shtëpia, diçka tjetër do i bëhet realitet dhe kanë planetin e anës dhe çdo gjë do i shkojë mbar. Dita me fat është e hëna. Dita e hëna, nesër e nisim javën me peshoren. Më duket se nëse javën që shkoi na tronditi me ngjarje, deri tani edhe pse janë në vend 12, edhe pse janë në vend 11, lajmet kanë qenë fantastike dhe ne urojmë të jenë. Ka pasur një ndryshim, ne urojmë të jenë këtu për të 12 shenjat, se për te klasifikimit patjetër që na intereson që të gjithë të kemi ngjarje dhe momente pozitive. Siç dua të di tani, Elena, se kush është në vendin e 10? Gaforia. Gaforia! Shumë interesante, sepse ne themi është rëzuar apo ka një ngritje në pozicion, Gaforia është në vendin stabil, në vendin e vetë, sepse edhe javën që shkoi Elena në leximin e saj të letrave ishte në vendin e 10. Po ama Elena tani do të na thotë se çfarë ndodh me Gaforen këtë javë. Gaforia dikush ka hyrë në mendimet e saj, ka lexuar mendimet e Gaforës dhe mund të jetë një person negativ. Ah, shumë interesante kjo. Pra, ti ke një kolege në punë. Po. Ke një kolegë i cili ka arritur të kuptoj planet e tua dhe mund të ndëry? Po, mund të ndëry në mendimet e tua. E kuptova. Po, mund të jetë një person negativ që mund të transmetoj dhe një energji negative. Që ka situatë tensionuar për Gaforen, kujdes nga personat që keni në mes? Gaforia duhet të ketë kujdes se mund të ketë ose do të përfshihet në një debat, sheri debate, konflikte, mos marveshje dhe konkurencë. Por Gaforia ka një pozicion të mirë se është e vetë mbrojtur ose i vetë mbrojtur. Duhet të ketë kujdes me persona me dy fytyra, persona të maskuar. Do ketë edhe tradhtim bashkëpine. Edhe tradhtim bashkëpine, o zot, nuk dua të kemi Gaforia këtë javë. Gaforia që ka, i kërkojmë dies, po... Dashuria do ketë një stabilitet, do stabilizohen, ribashkime në dashuri, në qëfë se Gaforit janë darë, do kënë dhe ribashkime, mund të kënë
dhe propozime të reja, shëndeti do jetë mirë, shëndeti do jetë mirë, pak probleme shëndetësore, mund të kalojnë edhe gjendje gripale, po do jenë mirë. Një gjendje që e cila është e sezonit, por te gaforia duhet keni një kujdes të shtuar për sa i përket situatës gripale. Shikojnë drejt horizontit të largët dhe do firmosin kontrata, firma, dokumenta, do firmosin, do marrin lajme të mira dhe çdo gjë do shkojë mbar. Në ngritje ekonomike do jenë mirë. Në qoftë se kanë biznesin e tyre do kenë një ngritje ekonomike, do jenë një familje kompletuar, kanë planin e tinë e anës dhe çdo gjë do shkojë mbar gafores. Dita me fat e Marta. E Marta për ditën më me fat për gaforen. Ngjarje këto që nisën pak me dramacitet në mes, me persona të tretë që ndërynte gaforia, do ketë shere debate, konflikte, mos marrëveshje, një konkurrencë të gaforet dhe duhen të kenë kujdes kur marrin vendime. A ma thua dot Jelena, unë e di që si ke shumë qejf kështu këto gjëra specifike, po kë duhet mbaj larg gaforia këtë javë? Cilën shenj? Cila shenj ka shumë gjasa që ti shtoj këto tensione të gaforen? Gaforia mund të përshtatet me gjitha shenjat, po duhet të ketë kujdes nga kush duhet të ketë kujdes? Duhet të ketë kujdes nga ndonjë virgjëresh. Nga ndonjë virgjëresh ose akrep ose virgjëresh akrep që keni në zyrë këtë javë, zhdukini, mos i mbani afër se kemi situata jo të mira. Mirë, shkojmë tek vendi 9. Luani! Po pse do zihem javë për javë me Elenën unë, nuk ka vlerë. Nga vendi 2 tha, Ermate të çojë në vend të 9 dhe e në rregull. Edhe Luani duke që është rëzuar keq. Është rëzuar pak, në qikë. Qëfar ka ndikuar që nga drejt fronit, ne jemi drejt fundit në vendin e 9? Qëfar ndodh me Luani këtë javë? Ka pas një ndryshim. Luani do firmos kontrata, firma, dokumenta, një qëfë se kanë të bëjnë me seanca gjyqësore. Që janë në favorin tim, në favor të Luanit, apo janë çështje ende të pazgjidhura gjyqësore? Shiko, tani, të them që një Luan, kjo është një parashikim i përgjithshëm. E di. Se Luan mund të kemi... Jo, unë s'ka masi problem gjyqësor, mos u shqetëso fare, Elena, shqiro nuk ka. Pra në tërsi ti thua që kanë procese gjyqësore të hapura. Në qoftë se kanë seanca gjyqësore, Luani do firmos kontrata, firma, dokumenta, një qëfë se kanë të bëjnë me seanca gjyqësore, do dalin të fituar. A, po këtë më thoje, duat trokitje se kemi fitore. Po të dëgjojnë shumë këto zonja sot dhe nuk duat trokasin fare. Do sharojnë, me ju e kam. Besojnë shumë të zoti, kanë besim të zoti, janë të bekuar, por do i kënë pak gjyrat të turbur ta. Do jenë gjyrat pak të turblat, por do stabilizojnë. Dëshuria do kënë ri bashkime, pajtim, fejesa. Ajde, fejesa. Unë do lajmëroj, nuk jam si qashtu në orkestër që nuk bëjnë lajmërime, unë do ju lajmëroj. Shëndeti do kemë pak probleme shëndetësore, planeti Saturni do t'ja pak që kulibrin, do dalin nga vetja e tyre. Saturni ndikon të ky qregullim. Ndikon do t'ja pak që kulibrin, do dalin nga vetja e tyre, por në përgjithësi do stabilizohen. Financa, ngritje rogje, ngritje ekonomike në biznesin e tyre. Moj Elena. Do kemë ndryshime. Një ndryshim radikal, si në punë, si në dashuri, për shënjën e Luanit, më përpara e kanë marrë vendimet të nxituara, por do kenë nisma të reja se kanë planetin e Uranit dhe do t'japi një energji pozitive. Fantastike fare, më duke që kur jam në vendin e parë sot me gjithë të lajmet mira. Ka një ditë të mirë, Luanit? Dita me fatë e djela. Ditën e djelë, do presim si sot java që të kemi ditën tonë me fatë, vazhdoni duat rokisti, sepse ne tani shohim se kush është në vendin e 8. Dashi. Në vendin e 8, Dashi. Ka vetëm një fitore, kanë qenë në vendin e 9, tani shkojnë në vendin e 8, jemi në momentin kur shenjat fitojnë pozicion. Po, Dashi dhe parashikimi jotë për këtë javë. Dashi ka të bëjë me persona zyrtar nga anë e shtetit do kënë stabilitet. Okej, më përqenë kjo, se po zjenë politika shqiptare, administrata ka stabilitet nëse janë dash. Po, do stabilizohen. Këtu i shkonë mëndja. Do me thëmë, jo mëndja Elenës, letra që lexon Elena, po.
Atëre, dashi ka të bëjë me persona zyrtar nga anë e shtetit, do kenë stabilitet në qëfë se kanë seanca gjyqësore, se shdo njëri mund të ketë edhe një seancë gjyqësore, një proces gjyqësor, mund të ka të bëjë dhe me drejtsinë, por do stabilizojnë gjëra. Dashuria, humbje distancë, humbje dashurie. Okay. Humbje dashurie dhe mund të kenë distancë në marrëdhënien e tyre. Janë çifte në distancë, po flasim për dash që ka një raport në distancë. Në distancë. Udhëtimet si durojnë këta në distancë, nuk e di. Po, prandaj janë në vendin e tij. Udhëtimet të gjata, fillime të reja dhe duhet të kenë kujdes me persona, do të jenë pak konfuz. Do të jenë pak konfuz në marrëdhënien e tyre ose në punë. Mund të jenë shumë të mingarkuar, mund të jenë çekulibruar ose konfuz. Shëndeti do të jetë i mirë nga ana shëndetësore dhe financat do të kenë një stabilitet. Në anën e financës dhe do të fitojnë po të kenë seanca gjyqësore. Dokumenta, viza, pasaporta, fejesa, martesa, pritje fëmije, në qoftë se kanë menduar për do im pritje fëmije, dhe kanë planetin e dillit në anën e tyre. Dilli është në anën favor të dashit, kështu që dilli e favorizon në këtë drejtim, ndërkohë që ditë të mirë ata kanë... Dita me fat entja. Ditë e entë për dashin. Jemi shumë mirë me kohën, jemi shumë mirë edhe me energjinë, sepse tani do të mësojmë se kush është në vendin e 7. Për këtë javë, Elena? Virgjëresha. Virgjëresha! Vetëm një javë i zgjati fitoria Virgjëreshës, ishin në vendin e parë, javën që kaloi, pra ishte mbretëresha e javës, nga vendi i parë jemi në vendin e 7. Po, Virgjëresha duhet të ketë kujdes se mund të përfshihet me një debat çështje prone. Si nuk ngopën me prona ta Virgjëreshat. Duhet të shmangi debatet. Duhet të shmangi debatet, do të ketë konkurencë në punën e tyre. Do të jenë pak të mërzitur, por universi do të jap një dhuratë të bukur. Mërzitje që është përblet nga universi, po. Po. Dashuria do kënë ribashkim në qëfë se janë darë, ose do një propozim për martesë fejes. Do i vi një pasuri e madhe, do kënë një ngritje ekonomike dhe një dërsh përblim. Nga në shëndetësore, do jenë mirë, dhe dita me fat, për shënjën e Virgjëreshës e Diela. E Diela, takoj një të Dielën prapë me Rea Nuë, cila ishte javën e kaluar mbretëresha e javës, por Virgjëresha këtë javë ka shkuar në vendin e 7. Ju kujtoj edhe njerë se është shumë e rëndësishme, ky është një klasifikim që bazohet në leximin e letrave tarot të Elenës, gjithçka që ndodh në këtë program më pas është dhe online, kështu që me vëmendje na ndiqni dhe atje. Shkojmë tani tek vendi i 6. Akrepi. Ua, po të lë. Nuk të lë. Kështu si e ka nisur Elena, që ma merë fjallën që jam në dy, dhe në korrikë se jam fare unë këtu. Akrepi javën që kaloi ishte në vëndin 11. Është një nga lëvizjet më të mira. Nga vëndin 11, ata kanë shkuar në vëndin e 6. Po. Akrepi shikojnë drejtori zonëtit të largën dhe duhet të konsultuhet me një avokat për dokumenta, që se kanë bëjmë me dokumenta. Kemi, nëse keni kërtuar, Elena e ka shumë të rëndësishme çështjet e dokumentave dhe gjyqësore, sepse janë një nga kërkesat më të shumta që ajo merë, fatkesisht ose fatmirësisht në rastet kur ka finalizime pozitive, shqiptarët janë të lidhura shumë me çështjet gjyqësore, ndaj Elena i ka prioritet. Kështu që në këtë moment do të kemi shumë nevojë për konsulta me avokat. Po, dhe kur marr parashikim me personalit, të lutem do bëj një parashikim, kam një proces gjyqësor. E di, prandaj të thash dhe më vjen shumë mirë që ne e trajtojmë të çështjet të klasifikimi. Pra duhet një konsultë gjyqësore. Gjyqësore, do kenë pak bllokime mentale ose sentimentale. Do marrin diplomë mastra, nëse kanë për të marrë një diplomë një master. Një diplomë një master do dëgjojnë për një 7 zani. Në qëfë se kanë planifikuar për një 7 zani. Dashuria, Venera do i blokoj pak në dashuri, mund t'japi stres, mund t'japi mërzitje, se do ndikoj Venera. Është një blokim që është vetëm për këtë javë, apo në tërsi Akrepi do t'ket probleme me dashurin gjatë muajt e tërë? Jo, vetëm për këtë javë. Vetëm për këtë javë, oke. Për këtë javë, do kënë udhëtime të gjata dhe financa nga ana financiare do kënë një ngritje roge. Shëndeti do jenë me fatë se kanë Jupiterin në anën e tyre. Jupiteri i favorizon. Po, në anën e tyre. Planeti që i favorizon këtë javë. Planeti Jupiteri dhe do t'japi nisma të reja, perspektiva të reja, do ecim për para. Dhe dita me fatë, por shënjën e Akrepit është dita e martë. Dita e martë, e martë është shënja dita që favorizon Akrepin. Shënjën që është në vëndin e 6, e përndor një erë ta edhe do nga projemi.
Po do nga tromi, se unë e kisha mëndet e kultimet, sa ajo tha do rritet roga për akrepin që të marri ultimet. Në kod një Luan vazhdon të jetë në kryet dhe detyres, nuk kultojmë dot se jemi gjotë djel në ekran. Nuk kultoj dot, Elena, që të bëj. Nisim tani me 5 vëndet më të lakuara, 5 vëndet më të kërkuara. Unë mbaroj fare ku në shpita tani ka shere debat pëse jeti pëse jam unë, por për këtë javë, top 5, top 5 që në kryeson, kush? Ujori. Ujori! Tani jemi në ato pozicionet që dhe nga java e kaluar ku bëjmë krasimet ka përmisime. Ujori, për gjithu që jeni të vëmëndshëm, kanë që në vëndin e 6 dhe janë në vëndin e 5. Syeve është e këzonja Elena. Ujori, duhet të kënë kujdes e mund të kënë tratim bashpine dikush do i presi në bes. O, bo, bo, në lidhje me punën, me dashurinë, me fatin. Pritur, pa. Po, se një ujor më thaj, këtë të drejtë, tha, si mi gjithë të gjitha. Po, na i gjithë të gjitha me tratim pas shpine. Në qëfë se kanë ujorët, në qëfë se kanë dojnë person familjar, në burg, lirim e nga burgu. Lirim nga burgu, një lajmë fantastik për personat që vuajnë heqin e liris. Po, heqin e liris. Dikush do largohet, një largim pune, pushim pune, pune ose udhëtimet të gjata. Udhëtimet të gjata kanë një karakter të fort, energji të fort, mund të kenë kaluar dhe situatat të vështira, por do dalin me sukses nga situata që janë ose do jenë. Pra, ka një përmirësim të ndjeshëm nga ajo çfarë kanë kaluar? Po, do kenë një përmirësim. Planeti Mërkuri do t'japi pak rënde psikologjike, se është planeti komunikimit, por do manifestohet. Shtaj nëzio jetën kjo Mërkuri, gjitha ndej delele, na mëzite. Ka ikur Mërkuri, s'ka më. Ka ikur, po prap dërynë, edhe të kujori ka një dërjurje Mërkuri. Po, finansat? Planeti komunikimit, dashuria, kam pasur një lidhje, dashuria ndau bashkohu, por shikoj që do kenë një stabilitet, dhe do jenë shumë zemërthyrë në dashurin mund të kënë dhe ndarje dhe divorcë. Duhet në kënë kujdes ujorët. Shëndeti do jenë të stabilizuar, në qëfë se kanë kaluar do një smundja, operaciona, gjithka shkore përmisim. Gjithka, do të stabilizuar. Pra, e shkuar, e haruar. Po, do përbalin me seanca gjyqësore, por do dalin me sukses. Në qëfë se kanë bëjë me seanca gjyqësore, do marin vendime. Në qëfë se kanë do një gjyqë, do falen. Do marin vendime, do me thënë, do vendosin për diçka, do jenë shumë të vendosur. Do kënë një komunikim të mirë nga anë shpirtërore, do qëndësojnë nga anë shpirtërore, financa do këtë një stabilitet. A masë atë po pritësja, se të pyta për financa dhe një fjarë tha, stabilitet. Stabilitet. Pra stabilizohen financa të ujorit, po ama kjo stabilizim vjenë në ditën që e kanë më të mirë. Dita e mërkur. Ditën e mërkur. Ujorit mos i ndaj kur. Të mërkurën ujori është mirë. Shkojmë tani tek vendi i 4. Për këtë javë kemi peshqit. Peshqit. Peshqit ishin në vendin e 7. Nga vendi 7 jemi tek vendi i 4. Lexojmë tani atë çfarë ti ke parë tek letra tarot. Peshqit do jenë të mbingarkuar nga punë e tyre dhe mos marin opinionet të tjerve, se mund të kenë dhe një mbingarkes. Pra mos ngarkohen nga opinionet, po? Opinionet të tjerve. I përqen shkrimtaria, piktura, profesionit tyre dhe kanë besim të universi ose të zoti. Do përbalet me persona që e kanë mundësim për të ndimuar, për t'ja dhe një shans dhe nuk do t'ja apin, por një lajmë do e marin të mirë, një lajmë do e marin të jidhur. Dashuria do jenë pak konfus në lidhjën e tyre të dashuris do i duket si lidhje dështuar. Do me thënë do i duket si lidhje dështuar, si një lidhje falso. Shëndeti do jetë mirë nga anë shëndetësore, do kënë takime, telefonata, udhëtime të gjata. Financa, mund kënë edhe një ngritje roge, mund kënë një stabilitet, një qëfë se kam biznesin e tyre, mund kënë edhe një ngritje në biznesin e tyre. Dhe dita më me fatë për shënjën e peshqive është dita e shtunë. Dita e shtunë, dita më me fatë për peshqit, ju përshëndesim gjithve, sepse ngjarjet për këtë javë të kju ishin pozitive. Dhe shkojmë tani në tre vëndet më të kërkuara. Tani nisi kalkulimet në shpi për tre shënjat e fundit. Jemi Mosgaboj në Britsjap, jemi Mosgaboj në Binjak dhe Dem. Në vëndin e tretë për këtë javë kemi... Demi! Ndoshta është një nga momentet më të mira, sepse nga vendi 12 ata kanë shkuar në vendin e 3.
të jesh një dem të javë, çfarë lajme shkemi? Unë jam vedemi. Je vedem, po kjo të regon që edhe korekte, se mund të kështë nxjerë Elena tha vetën në vëndin e parë. Jo, nga vëndin 12 e vëndin 3, sepse çfarë ke lexuar? Demi, pëlqen shumë parashikimet, vizionet, misticizmi universit. Urdhro, po flet për veten. Po, e kuptuam. Dua krokisni lirisht, mos keni frikë. Do i duroj lajme të mira dhe çdo gjë do jetë pozitiv për Demën. Okej. Okay. Do jenë shumë të prej në çdo aspekt të jetës të tyre. Kur thon po, do thon për po. Kur thon jo, do thon pra, për jo. Pra mos keni merak për përgjigjen. Po tham po, e ka ndarë mendjen. Po tha jo, mos u lusni kot se është jo. Po, dashuria do keni ribashkime, pajtime dashuri pasionante, lidhje të re. Lidhje të re, janë persona që punojnë, por përfitojnë pak. Shëndeti, duhet të kenë kujdes shëndeti se mund të kalojnë ndonjë grip. Kujdes me gripin edhe për shenjën e Demit, jemi në këto ndryshimet e menjëhershme temperaturës, po? Po, planeti Plutoni do i mbaj pak të varur në çështjet e tyre, po do zgjidhen gjërat me kreativitet. Jemi tek dashuria, tek financa, tek dita më me fat për Demin, më kuaj ti. Po, do zgjidhin gjërat me sukses. Financat do kenë një ngritje ekonomike në biznesin e tyre Demat. Okay. Nëse Demat kanë biznes, do kenë një ngritje ekonomike në biznesin e tyre. Kemi një ditë mirë për Demin? Cilën ditë kemi për Demin? Do kenë një stabilitet në anë qeverie, nëse Demat kanë të bëjë me çështje drejtësie, me dokumenta, me çështje ligjore, do kenë një stabilitet dhe shoh që Demat do kenë ndryshime. Do kenë ndryshimet në punën e tyre. Dhe është një ndryshim cikli, një ndryshim epoke për çështjen e Demit. Fejesa, shtatzani, pritje fëmije, do kemi planetin e dillit nga anë e tyre dhe dita më me fat. Për shenjën e Demit është e premte. E premte, faleminderit Elena, dita më me fat e premte. Dhe tani. Raje zemre, a? Pa do i ndem, pa do i ndem. Tani duke kuptuar vëndin e parë, ne bëjmë atë hilen personale. Vëndin e dytë do kuptojmë vëndin e parë, do t'i kuptojmë me njerë. Ka vetëm dy shënja. Kemi binjakët dhe briciapin. Të pys njerë, gocat e mija? Goca në vëndin e dytë. Për këtë javë këmë ndoni? Kur temun që kjo ana këte më nderon. Për këtë javë në vëndin e dytë kemi? Briciapin. Briciapin! Kur them unë që Ana këte është me mua, jo, thonë ju. Briciapi ishi në vëndin e 4, janë në vëndin e 2, shpet lexojmë edhe parashikimin për Briciapin. Briciapi nga ana shpirtërore do jetë mirë, do qetësojnë nga situata që kanë pasur. Kanë një super qetësim nga tensionet që kanë pasur nga ana emocionale. Mund të kenë pasur sante gjyqësore, divorce, ndarje, e kuptova. Pun, fat, dashuri, pjesë e biznesit. Mund të kenë pasur situata të vështira, stabilizohen. Do stabilizohen. Fantastike fare. Dashuria pak pengesën në dashuri do marrin lajme të mira. Mm-hmm. Do marrin lajme të mira, shëndeti do jetë i stabilizuar nga ana shëndetësore. Kanë një karakter të fortë, financat do jenë mirë, do kenë një stabilitet në financë. Dhe dita me fat për Briciapin është dita e shtunë. Dita e shtunë, super stabilizime dhe momente fantastike për Briciapin. Dhe tani, edhe njerë, ju kujtojmë që në vëndin e 12 për këtë javë ishte shigjetari, në vëndin e 11 peshorja, në vëndin e 10 gaforja, në vëndin e 9 duani, në vëndin e 8 dashi, në vëndin e 7 vigjeresha, në vëndin e 6 akrepi, ujori, peshi, demi, Briciapi, zonja dhe zotri, të javë, zonja, më me pasë, si pasë Elenës, dhe këtë djela jonë është... Binjakë! Ja, cila është letra tarot që na dha këtë leximim. Faleminderit për skaletën që sapo urozua. Kjo është letra që na dha këtë leximim. Jemi në vendin e parë për binjakët, çfarë ndodh me ata që sot fitojnë klasifikimin? Po, binjakët duhet të kenë kujdes dikush që ka tradhtuar në të kaluarën e tyre ose do i tradhtojë. Do i prisin në bezë nëse kanë dikë në burg, lirim nga burgu. Do marrin diploma mastra. Kujdes shoqëri të fallco. Mhm.
Shëri debate konflikte, pronash duhet të kenë kujdes. Në qëfë se kanë bëjtë qështi, pronash, shëndeti pak me probleme me shëndetin, largim punë e pushim punë ose do largohet vetë për të pushuar, për të pushuar, ja shtetit, dashuria do jenë pak zemërtyje në dashuri dhe mund të kenë ndarje dhe divorcë. Okej. Okay. Po, divorcë, por duhet të jenë të kujdeshëm në lidhjen e tyre të dashurisë në qëfë se kryojnë do një lidhje të re dashurie. Dashurie. Financa do ketë një ngritje ekonomike në biznesin e tyre dhe një leki papritur. Ngritje ekonomike dhe? Leki papritur. Leki papritur, me thes. Të marë, kam të abinjaste nga tafit. Leki papritur. I papriturit. Po, faktisht në dorën e tyre. Po, një 10.000 euro direkt brenda javës, ë? Po, leki papritur. Do, e thekson prap, leki papritur, vazhdojnë të theksoj. Po tjenë seanca gjysore do dalin të fituar. Pra, fitorja e dytë është edhe fitorja e seancave gjysore po, që është super live për binjakët. Planeti Plutonit do jetë në anën e tyre dhe mund të blenë një shtëpin që pëse ka menduar dhe shtëpi. Lek po, shtëpi po, nuk e di do me thëmë. Ose mund të përfundoj një projekt shpien që pëse ka menduar. E kuptova. Për projekt mund pra, projekti shpis, gjarja që lidhet me shpin, ka një finalizim. Po, shëndeti do jetë mirë i stabilizuar dhe dita e tyre, më me fat, dita e martë. Dita e martë, dita e martë. Sajna të vjen që nuk e kemi këtë mundësin që të ndryshojnë pak shënja. Pra, nga Luan të bësh i binjakët me që kemi edhe lek, tha, 10.000 euro, edhe shpi, edhe ditën më me fatë kishim? E martë. Të martë. E martë. Shtu që ne duat rokasën fort dhe i temi që kemi gjanë Elenën. Falenderit, falenderit. Elena, ne do të akomi bashkë javën tjetër, ti do të bësë sërish leximet e tua, edhe të uroj jaftë të mbarë, se ishe edhe njaftë mirë në pozicion. Ne do të akomi pas pak, që të gjejmë ato lekët e binjakëve. Ku shkuan lekët e binjakëve? Ore, lekë, rikëthejmi pas pak. Na duen lekët, ku janë, rikëthejmi.